që janë njerëz pa personalitet, sepse nuk janë vetvetja. Ato sillen si njerëz që makinat kurdisme nga kryetaret, edhe po ti shofësh janë të gjithë një lloj. Ju thatë si ato matroshkat, kur shon pëtën, po ta shofësh në gjitha partit, janë të klonizuar. Daç nga PS-ja, janë daç ka PD-ja, këte imitojnë Berishën, këte imitojnë Ramën. Qife, këta munoga kur delë bëdhë dorën këtu. Aji tritan që jo, po ta shofësh sa e mrua të erë, filloj imitojnë të në folë me në gjestë të gjithë. Dëmën, janë njërës që janë në funksion, janë lollot e mbretit.